Uni besoj fuqisë dhe inteligjencës universale. Unë i besoj fuqisë dhe inteligjencës universale. Unë i besoj fuqisë dhe inteligjencës universale. Çdo gjë që kam nevojë të di, më zbulohet. Dhe çdo gjë që kam nevojë, më vjen në kohën, hapësirën dhe momentin e duhur. Gjithçka shkon për bukuri në botën time. Gjithçka është mirë në botën time. Gjithçka është mirë në botën time. Gjithçka është për mrekulli në botën time. Unë jam gjithmonë e mbrojtur dhe e udhëzuar në mënyrë hyjnore. Unë jam gjithmonë e mbrojtur dhe e udhëzuar në mënyrë hyjnore. Unë jam gjithmonë e mbrojtur dhe e udhëzuar në mënyrë hyjnore. Unë jam më shumë se ç'dukem. Unë jam shumë më tepër se e kaluara ime, e tashmja apo e ardhmja. Tani, zgjedh të ngrihem mbi problemet e mia të personalitetit, për të njohur madhështin e qenjes sime. Unë jam plotësisht e gatshme të mësoj të dua veten. Unë jam plotësisht e gatshme të mësoj të dua veten. Unë jam plotësisht e gatshme të mësoj të dua veten. E kaluara nuk ka fuqi mbi mua, sepse unë jam e gatshme të mësoj dhe të ndryshoj. E shoh të kaluarën si të nevojshme për të më sjell këtu ku jam sot. Unë jam e gatshme të filloj aty ku jam tani, për të pastruar dhomat e shtëpisime mendore. Jam e emocionuar që jam në mes të kësaj aventure, sepse e di që nuk do ta kaloj më kur këtë përvojë të veçantë. Unë jam e gatshme të liroj veten. Unë jam e gatshme të liroj veten. Unë jam e gatshme të liroj veten. Unë zgjedh tani të mos besoj më në kufizimet dhe mungesat e vjetra. Unë zgjedh tani të mos besoj më në kufizimet dhe mungesat e vjetra. Tani zgjedh të filloj ta shoh veten ashtu siç më sheh Zoti, të përsosur, të plot, të përmbushur. Tani
zgjedh të filloj të shoh veten ashtu siç më sheh Zoti. Të përsosur, të plot, të përmbushur. Tani, zgjedh të filloj të shoh veten ashtu siç më sheh Zoti. Të përsosur, të plot, të përmbushur. Unë jam e gatshme të heq çdo rezistencë. Unë jam e gatshme të heq çdo rezistencë. Unë jam e gatshme të heq çdo rezistencë. Unë jam e gatshme të ndryshoj. Unë jam e gatshme të ndryshoj. Unë jam e gatshme të ndryshoj. Tani, zgjedh të shoh me qetësi dhe objektivitet modelet e mia të vjetra dhe jam e gatshme të bëj ndryshime. Unë zgjedh të argëtohem duke e bërë këtë. E shoh dhe ndjej veten duke ndryshuar nga momenti në moment. Mendimet nuk kanë fuqi mbi mua. Unë jam fuqia. Mendimet nuk kanë fuqi mbi mua. Unë jam fuqia. Mendimet nuk kanë fuqi mbi mua. Unë jam fuqia. Unë zgjedh të jem e lirë. E lirë. E lirë. Unë zgjedh të jem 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 e lirë. Zgjedh të jem e lirë. Sepse unë jam e gatshme të liroj mendimet brenda meje që më krijojnë gjendje stopimi për zhvillimin tim. Unë jam fuqia. Unë jam e lirë. Unë e dua dhe e pranoj veten time. Unë e dua dhe e pranoj veten time. Unë e dua dhe pranoj veten time. Unë e dua dhe pranoj veten time. Unë jam e gatshme të lë të shkoj çdo gjë që nuk më nevojitet më. Unë e çliroj tensionin. Unë e çliroj tani frikën.
i liroj të gjitha kufizimet e vjetra. Unë i liroj të gjitha kufizimet e vjetra. Unë i liroj të gjitha kufizimet e vjetra. Unë jam e sigurt. Unë jam e sigurt. Unë jam e sigurt. Unë jam në paqe me veten. Unë jam në paqe me veten. Unë jam